Ministri i Jashtëm i Ukrainës Dimitro Kuleba njoftoi dorëheqjen duke u bërë kështu antari më i fundit i kabinetit qeveritar që largohet nga qeveria pasi presidenti i vendit Volodymyr Zelensky bëri të ditura planet për riformatim të kabinetit, teksa vendi përballet me luftën e nisur prej Rusisë 2 vjet e gjysmë më parë. Duke bërë të ditur dorëheqjen e Kulebas, kryetari i Parlamentit të Ukrainës, Ruslan Stefanchuk deklaroi se dorëheqja e ministrit të jashtëm do të diskutohet nga ligjvënësit në parlament. Një ditë më parë, zëvendës kryeministre për integrime europiane dhe euroatlantike, Olha Stefanishina dhe zëvendës kryeministre për integrim të territoreve të pushtuara përkohësisht, Irina Vereshchuk, ofruan dorëheqjet e tyre. Zelenski deklaroi se ndryshimet në qeverinë ukrainase do të bëhen për të forcuar ekzekutivin dhe për të sjellë rezultate që i duhen vendit. Për këtë arsye do të ketë ndryshime të personelit në kabinetin e ministrave dhe zyrën e presidentit, deklaroi ai, duke dhënë sinjale se ndryshime do të bëhen gjatë vjeshtës. Një ditë më parë, dhan dorëheqjen dhe ministrat e industrisë strategjike, drejtësisë dhe ambientit, duke sqaruar ndryshime, Zelenski tha se Ukraina ka nevojë për më shumë ndërveprim në mes qeverisë qendrore dhe komuniteteve, sidomos teksa vendi përgatitet për sezonin e dimrit.